Zoti Korreshi, çfarë mendoni për thirrjen kryesore të kësaj proteste Rama-Burg-Berisha-Burg? Tani unë du të shikoj gjysmë do pëlqejë dhe gjysmë gotë bosh dhe gjysmë plot. Pavarësisht se jam mendimi që çdo korruptor do të shkojë në burg, por për pëlqej që t'i një Rama, pastaj t'i shohim me ben. A keni dalë në këtë protestë si qytetar i thjesht apo si deputet? Jo, si qytetar i thjesht. Unë kam ku dalë si deputet, është Kuvendi i Shqipërisë që kam mandatur një pjesë e këtyre njerëzve. Sot këtu jam si qytetar i thjesht për të dëgjuar gjithë ata njerëz dhe problemet dhe hallet dhe të drejtën që ata kanë për të paralajmëruar gjithë hallet dhe problemet që ka Shqipëria. Çfarë mendoni se do të ndodhë konkretisht pas kësaj proteste? Unë shpresoj shumë që të ketë një qeveri teknike, që cila duhet të jetë 1 vjeçare në gjykimit tim, në mënyrë që njerëzit mos të vënë vetëm për të votuar, po të vënë për të zgjedhur. Pra të kenë mundësinë, mos të ketë presion e administratës, mos të kenë trysninë e policisë dhe grupeve kriminale dhe patjetër mos të kenë dhe falsifikimin që ndodh me diasporën. Gjatë mbrëmjes së djeshme, protestuesit që marshuan drejt aeroportit të Rinasit u ndaluan nga policia. Si shihet kjo nga syri juaj? Unë i them policisë që ka ardhur koha që të dorëzohen, sepse janë familjarët e tyre në këtë protestë. Kjo nuk është më një protestë e një apo tjetër force politike, kjo është protestë e shqiptarëve që kanë vite që të rriqen zvarr dhe unë e shikoj si një metaforë në lidhje me atë çka ndodhi në Zvërnec, për cili kam reaguar që ditën e parë, dhe mendoj që ajo nuk ishte tërheqje një individi, po ishte tërheqje se si ky pushtet po i tërheq zvarr gjithë shqiptarët, ndaj që dhe ata policë që gjithë na lusin që të shprehemi për pagesën e orëve tyre shtesë, të japë dorëzojnë kapele dhe të bënë me këta njerëz. Protestuesit nga ana tjetër kanë pohuar se protesta po përçahet. Nga se vjen kjo? Unë shpresoj që ka forca tjera që duan ta përçojnë protestën. I bëj thirrje çdo njeriu që ka një farë pushteti, qoftë dhe unë si deputet të rri larg kësaj gjëje, mos të ndikoj, vetëm të sjell vit, dëgjoj, të shikoj se nuk ka gjë më të bukur që ka ndodhur në Shqipërisë këto vitet e fundit. Dua të them që edhe atyre që mundohen ta përçajë i ka dalë situata nga duar sepse me një mesazh njerëzit po mblidhen, atë që ka kërkuar gjithmonë që duhet dilin njerëz më parë dhe për atë bukën që rritesh, për naftën që rritesh e për gjithë tjerat. Kështu që i bëj thirrje të gjithë politikanëve, i bëj thirrje të gjithë grupe partit vogla apo të mëdha që ndrojnë larg se kjo është një protestë me shpirt të shqiptarëve të lirë. Nuk është protestë jona si politikan, ndaqë ne politikanët çfarë do të dëgjojmë këtu, duhet kemi guximin ta themi në parlament. Zoti Korreshi, ju faleminderit.